Të nëse Amerika e humb primatin. Sa herë që i dëgjoj pyetjet nga ju, zonja Bruna, disi edhe më shumë më forcohet bindja se panjohur historinë vështirë është që të bihet ndonjë përgjigje e parafort me atë që po ndodh. Lidhur me pyetjen tuaj, zonjë e nderuar. Pas luftës së parë botënore, me 10 janar të vitit 1920, krijohet organizata e Libjes së Kombeve si rezultat i konferencës së paqes së Parisit, e cila përfundon i jep fund luftës së parë botënore. Qëllimet kryesore të saj kanë qenë konventa të ndryshme, të cilat përfshin mos sulmimin e shteteve ndërvete, mos fillimin e luftrave të mëdha dhe arritjen e marrëveshjeve në bazë të konsensuseve dhe të tjera. U bë lidhja e kombeve që të krijohet një rend shoqëror më ndryshe, që ishte multipolar më parë, deri në luftën e parë botërore, dhe të fillon rendi i dytë, rendi i dypolar i botës. Megjithatë, as kjo, sikur edhe pas luftës së dytë botënore, as edhe rendi dypolar botës nuk i sjelli qetësi. Përkundrazi, do ta shohim luftën e dytë botënore, pas përfundimit të saj me 28 orë të vitit 1945, bëhet organizata e kombeve të bashkuara me të njëjtin synim, por me një fuqi më të madhe se lidhja e kombeve për parandalimin e luftrave që do të bëhen në botë. Deri para luftës së përfundimit të luftës së ftohtë, që vije si rezultat i shembjes së murit të Berlinit, të solidarnostit të Lech Valensës në Poloni dhe shpërbërjes së bashkimit sovjetik, pas vitit 1990 e tutje, kur bota e ka tani më vetëm një gjandar, apo vetëm një është një polare me shtetet e bashkuara të Amerikës në krye, bota nga ajo kohë e deri sot, kur në historinë e saj nuk ka qenë më e përgjakur se sa një polare. Lufta e Afganistanit, lufta irako-iraniane, lufta e Xhirit, luftat në Lindjet e Mesme, luftat pastaj në vendet e ish bashkimit sovjetik, problemi i Kipros, problemi i vendeve afrikane të cilat dan nga dal po do bënin Francën dhe prezencën e saj nga kontinenti i zi, të gjitha këto, më pastaj edhe lufta e Ukrainës, lufta e Gazës, lufta e Kosovës, dhe të gjitha janë unë isha, mos të them një direkte si rezultat i udhëheqjes së botës një polare, por që nuk ishte as një forcë e cila në një mënyrë apo tjetërën do të kishte fuqin të frenonte interesin e korporatave të mëdha amerikane apo të jashme që janë të ndëlidhura me Amerikën të mos nisin lufta vetëm e vetëm në emër të shitjes së armëve. Prandaj kam deklaruar me plot përgjegjësi morale se më mban shpresa se një botë dypolare me dy pole do t'i sjell botës një paqë të mundshme jo të garantuar, më të fuqishme se çka ndodhur deri më tani. Megjithatë, ajo që ju e shtruat si pyetje, çka nëse Amerika e humb primatin, shikuar tani nga perspektiva shqiptare, nga perspektiva e gjeografisë tonë, një Amerikë e dobët, e shqiptarët, e sidomos Kosovën, e vë në rrezik. Por jo një Amerikë e konkurente apo e konkuruar nga një bosh tjetër, qoft ai rus, kinez, iranian apo cili do qoft. Vetëm një dobësim, një humbje primatit të Amerikës në Ballkan mund të jetë rrezik për Kosovën, por jo një botë bipolare, si shtrumpetojnë disa skeptikë. Fik me dy presa.
thik me dy presa, por po flas si një analist me gjithë që po japë vetës të drejtë, të flas edhe me për marrëdhënie ndërkombëtare, po flas nga një perspektivë e përgjithshme. Nëse vërtet sot ja lëshon një sy hartës, globit të botës, vështirë se do të gjesh shtet i cili nuk ka probleme serioze, ekonomike, politike, vështirë se gjenë shoqëri e cila është e konsoliduar si që ka qenë deri më tani, me gjithë që ekonomikisht bota ka qenë më e varfër, me gjithë që njerëzit kam pas më pak pasuri, jeta individve, a individet janë ata që e themelojnë familjen dhe shoqërinë në përgjithësi, pasaj bashkësinë njerëzore, vështirë të gjesh sot njeri në bot i cili ngritet në mëngjes i lumtur dhe bie në shtrat i lumtur. Gjithandej trauma, probleme, shtrese që unë i konsideroj jo rezultate të jetës private të tij në rrethin ku jeton, i një atmosfere të përgjithshme të krijuar në bot për shkak të gjithë kësaj që pëndodh në përpjekjet apo në garën për shitjen e armatimit të bardave dhe produkteve të tjera të cilat korporatat e mëdha asgjë e mendojnë diçka tjetër më shumë dhe më shumë se vetëm interesin e tyre. Do ndalemi pak tek lindja e mesme. Pra, çfarë ndodh me lindjen e mesme nëse fiton Donald Trump dhe ka ndonjë ndryshim politika e tij me ato të demokratëve? E vetmja pikë në të cilën demokratët dhe republikanët pajtohen 100% është çështja e Izraelit. Po. Më falni. Po. Izraeli është të zit e syrit, bebza e syrit e shteteve të bashkuara të Amerikës. Edhe nga perspektiva historike ekziston ky raport kaq i ngjizur, kjo mbështetje dhe ndim e pakosht, por edhe për shkak të interesave të ngushta, të thella dhe shumë të mëdha amerikane që i kanë në lindjen e mesme. Mos ekzistimi eventual i Izraelit, të cilën e dëshiron Irani dhe të cilën e ka shprehur botërisht. Apo lëkundja e balancave të cilat janë krijuar pas vitit 1948 do të ndikon drejt për drejt në lëkundjen e interesave amerikane të cilat i ka në lindjen e mesme. Për këtë arsye, unë mendoj se për dalim nga Ballkani që folëm pak më parë, me gjithë që thamë se politikat bëhen në stazat të gjata dhe tjetër kush i krijon ato politika,